Hajdini me neve të knoqëm bashk. Po blek, Përshëndetje miqtemi kudo që jeni, ndodhemi sot në fshatin Brusnik, komuna e Vushtrisë. Pse kam ardhur duhet me lexuar një mesazh, them drejtë mesazhi është të jetë i gjatë, por do mundohem në pikat kryesore me lexu në atë se çka na ka shkruar Saranda Shaqiri. Më ka të regu që 12 vite nuk ka qenë në këtë fshat për dek e as për dasma. Ndoshta ti durën tim po bosh se bep e unë e shoh fshatin. Përveç kësaj më ka komplimentu për emisionin dhe punën cilën e bëj vazhdimisht në fshatra gjithandej Kosovës. Diçka tjetër jo mërzit tepër shumë që 12 vite pa e pa vendlindjen, për ndryshe mesazhi është shefene. Mesazhi është të jetë i gjatë, por edhe nuk e kam lexuar dikon 2-3 javë, jo me dashje, kur asnjëherë se bëj këto, ondi telefonin, por që ka shumë mesazhe, ju kom tregu për disa të herë, dhe për atë sa arri me i lexu gjithmonë ja u kthej publikut. Faleminderit që gjeni kohë dhe na shkruani me ardhë në fshatra të ndryshme gjithandej Kosovës. Hajde po e shohim Brusnikun, të shohim për çka njihet, si duket si fshat, mënyra jetesës e gjithçka që kanë të bëj sot me këtë fshat. Vushtria për ndryshe është ndër favoritet e mia dhe kudo që takoj shikues kështu live, a bojnë të vesh vushtre po rrene, Vushtria është qyteti në të cilin unë i ka marrë hapa saj për këtë emisionit. Llogarit në epizoda e parë në Vushtri ka arrit 1.5 milion. Tash ku mos më dash Vushtrin, ma ka jep të marrë në vlla. Faleminderit. Gjithsesi, favorit i kam gjitha, por që në Vushtri nuk kemi qenë bukur kohë, të shohim se si po e kalojmë një ditë sot këtu. Po e përshkruajmë pozitën, si po e shoh. Pozita nuk mundu me më thonë që është e rrafsht. Knemi dola. Më i durën tin ke arru se krejt njerëzit. Vinë makinat këtë. Faleminderit ondi. Pozita nuk i ka të rrafsht. Është i përbërë nga kodra dhe male. Është tipik fshat, ajri i pastër, por temperaturat kanë shenuar. O, zoti jem, na ndihma. Shtepit e bukura. Është këshyri a janë kësajde. Edhe po i godosëm. Po provojmë në ndonjë prej këtyre shtepive me qenë se dyrti pas kanë hapun. Edhe të shohim apo na presin. Me na tregu diçka për fshatin, edhe këtë fshat nuk e njohum, të them të drejtën e bazë të ftesës, e kam dëgju këtë emër. Është më së natyrshme, 1400 fshatra i ka gjithsej Kosova, edhe normalisht se s'kam se si me i njoh gjitha fshatrat e Kosovës. Por ju jeni ata të cilët ma kin lecu me të madhe, se cili qytet më ka shkru për fshatra dhe si zoj. Hajde. Oj, zoti shpis! Sa bukur. Shtepia, o burri, pastërti, përveç kësaj shportin e pas ka qitë këtu, kanë marrë ndoshta kompania pastrimit, e pas kanë marrë, po. Hajde more lajmëra në njëna shtepi që sa të bukura i kemi. Shtepit e bukura, mos me kam i krica. Qa të vinë shpia? Kur nuk dënë familja jote. Oj, zoti shpis! Po, mbothit i pas kanë aty në balkon. Ta është do të me kanë këtu. Ose, ta që kemi një tjetër problem. Gjatë sezonës virës, njerëzit flajnë, koten, edhe na i shumë kotë. Për herë të fundit sistemi jam vetëm 3 herë, thrasa dhe iko. Oj, zoti shpis! Llogarit më pas dol 2 për një herë. Falë s'po di cilin e kom thirrë. Në fakt nuk do laskush, ne po vazhdojmë, nuk kemi kohë për të humbur, do e shohim fshatin, do i marrim pamjet, rrugët, rrugicat, por më bëhet qefi nëse takojmë banor. Për çka njihet, po
Besoj se si disa prej fshatrave që na bjen kështu vizit, kur janë tamam tipik fshat, nuk po shoh as xhamia, as shkollas, shtëpit edhe ora, fusha. Kemi ecë një rrugtim bukur të gjatë, por e shifni se nuk kam pas se çka me komentu, përveç krejt në fillim që ju tregova fusha, ora, livadhe, edhe tash jemi shumë afër shtëpive, tash po provojmë, po shkojmë, po i morrëm pamjet, po shpresoj me gjetë ndonjë familje të mirë, mikpritse, cilët kanë me na tregu për fshatin, për ndryshe, do mbesin kështu, poshtë e përpjet. Nuk është që varet diçka, në fakt nuk është e gjitha që varet vetëm nga une. Çdo herë them jam banor të ata të cilët e perfeksionojnë emisionin, pa informacione, pa dalin në tyre para kamerës si ka me funksionuar. Unë bëj ato temën, e komentoj çka po shoh, çka mungon, çka ka tepër, s'ka për ira fjola. Edhe duhet me pas kujdes, trotuar nuk ka, nëse diçka më gjen, dine mbrosnik. Është rruga kryesore dhe ka lëvizje shumë të shpeshta, por që hynem tash një rrugicë kështu të vogël. Një shtëpi nuk është këtë, shefeni, ndërtim tash në fakt e pas ka ndërtu, egzov pronor i ri. Edhe një tjetër shtëpi është e njëjta, Vllaznia, veç rruga po i ndojka. A thu, të cili kanë me shku me pi qajnë ma shumë. A te kja, që shka me nej, që ka i shti metën e haj më i dërën tin. Mi pas, të shpija vjetër, mi pas është një 5 minuta mente tua. Të shpija vjetër, a? Qka me nëj e dhëne, kam shkojnë men. Sa bukur e pas ka o borën me lulla. Na veç po thrasëm, dëllë kush dëllë, që ati po nuk e tim të i po dikën. Qëto e pas ka këndin lodrave, pak mullë nërhije me pushu. është shumë problem këtë kohë se janë edhe në gjumë njerëzit, në orarët e punës, por se a do kemi fatin dhe si do të kalojmë ditën e sotme në këtë fshat, vetë Zoti e din. Edhe na për atë sa mundemi me bot, për te lkurës mune me dalë. Bëllë që kam dalë në këto temperatura 30 ka shënu. Andi i ka në fokus bashqen, kepteria i hongshin me të shnosh, ane i ka na kështë thojnë. Pra, punohen tokat, nga jo që ka unë e pasha, edhe në pjesën pra pa ondit, edhe atje ka të mbjellur grura misër nuk po mëj me vrejt se largë, vetë se e di që është e punume. Po, këta banur që ka janë, normalisht se me që kanë me umerë tjetër, përveç se me punimin e tokave, edhe në vështri toka është pjellore me atë sa e di, hajde kujdes, ku janë trotuartë. Komuna, pse bre kështu, me pas këtë, sa imi gjërësit, me pas këtë problem, viti 2026, 2 trotuare. Se, nuk ishtë dash me i pas, edhe aty ku nuk është infrastruktura, fillimisht, elementi bazik, ndër bazik, mojnë me thonë, s'ka jetë se ti ki me qarkullu. Tash për shamull e blini kërë të mirë, që është të me shti rrugëve të këqijet, dhimet. Pse po që e shanti? Normalisht janë uj, pa uj s'ka jetë, uj, rryma, rjeti kanalizimit, e tjere, por që edhe infrastruktura, shumica, unë kështu mendoj që shumica familjeve që e kam braktis fshatin ka qenë një ndër prej arsyeve pra të infrastrukturës. Sheve si i bën kjera ati, rak. Shë, që ondi tash në fokus, po këtu e kanë hapë, ndoshta e kanë endë një gypa, shtë kur jenë të hapë me, po kanë mujtë pak me harnu bre me ndreq.
Nejse, fula bukur si shumë për pjesën e infrastrukturës, po kalojmë, jam të i po kamionet. Kujdes, se ka ardhurën tina. Ju lutëm të bëni kujdes, se bëni mërë nej makinë me veti, qka bënë Kosova pa mu, mbet një pa i po ma shumë se gjysën e fshatrave. Fal, hajde po shkojmë në altë. Ashtë gjamia kjo? Po, gjamia ma interesante deri me tani që une e kam, po shifja minorën sa interesant që e ko. Në fakt duket si me konë shtepi, por paka e minorë e thash ashtë gjami. Jam të e po, kroha se ko edhe uden. Ta shkojmë krejt atje ofër, nuk po du me ju dezinformu i shofën përse ofërmi, i komentojmë bashk. E pas kem një makinë këtë, apo provojmë thirrëm, hoxha, po dhe hoxha veç letëm del diko që është banur i fshatit. Edhe pas kësaj, e duhem pak pushim se është ekstrem nxehtë. E dënë rubi, vëlla. E këtu në gjami, jo i Zotit Shpis nuk mundemi me thirë, po e ndali për pak qaste kamerën, edhe se nuk është etike në gjami, po mendoj, s'po din do shta dhe jem gabim, por dalën gjamia respekt. Si duket nuk është as kosh, as edhe një njeri. Provuam dyrë të mbyllëm, po e komentojmë objektin e gjamis, e thash krejt në fillim, është shumë i lezetshëm, po largohemi nga këtu, po dalemi rrugëve të fshatit, shifeni se sa e bukur është ajo pjesa andej, një pjesë e fshehur me skodrave, po e shofëm një pjesë parajse ashtu, e fshehur me skodrave. Perfekt. Deri me tani është pjesa ma e bukur e këtij fshati për syrin tem. Tash, se cili folni për syrin e juve. Perfekt është. Po pse e kanë lënë kështu, djerin, pa punume? Disa janë të punume, por jo krejt. Në fakt edhe që atje një shpijem të e po nga larkë, po veç nëse shkoj me aeroplan. Se nuk di ka me i rovë fija asoj shtepije, kurre heq. Nashti nuk është, nashti edhe nuk e kap me këtë fshat, po mendoj, s'po di. Nëse ja huqin do njerë me na i pjesë, nuk e di fshatin komplet. Unë që të rrug i di, që të rrugica, që të ofër, që ka jenë. Edhe dronim dihmën. Një pjesë shumë të bukur të fshatit, prapa mi e po e lem, mundeni vetë me shiku, e gjithë pjesa është e braktisur. Jeni të e po dhe shtepit e reja të bukura mërgjimtar. I përshëndesëm gjithë mërgjimtar të fshatit Brusnik. Një gru, një zonë prapa kamerës, të regoj për atë pjesën, se nuk e kisha këtë informacion, por e cila nuk do në të ishte para kamerës. Gjithëse po e vazhdojmë në një tjetër rrugic të fshatit Brusnik. Po i morëm po mjet një fshat interesant. Kur e them interesant, e kam fjallën për nga struktura e fshatit. Rrugica, disa rafsh, disa përpjet, por që është edhe i përbër, mund e me thonë, ma shumë e natyrë, që të mos ke pjesa që po e lem prapa është tërësisht natyrë. Edhe orat i kishin kështë fushat. Vazhdojmë tutje. O, që te kofen që të vloj e shlirë. Mu shkromun flëkt. O, zëtë zbret rahmet pak për nive. Na i fladit zemrat, me careshe tim të ashiu. E ti thëjmë shefet, s'kemi mujtë me gjëru, se bëke shimet modhe. Fila janë furën.
Si ti thëmë, shi, u kry ma veti. Po bojmë shako. Hajde po e komentojmë një tjetër bosh që sa bukur. Pra, jo kote e thash qysh në fillim, po nuhet toka. Nuk ma huq syri mu. E ka pak shën në fillim të shotit. Boshet, kep të reja. Mi hongër në dark të knaqin. Ha? Edhe sot nuk ujta me hongër kepën me bukë se thash për rëzajna i kanë, po balë maraku me ti valoj. Edhe një seri jam të po një tjetër shtepi a këtu që po godosëm, po i thrasëm, po qa u bo. Pa kësmet, me kësmet zotit në ato temen po e bëj, të pak të në publiku dë e shenë, se unë e po provoj, dhe se sa e në mikprica e tjere, këtë do e vlerësoj publiku në përmjet pomjeve që do ju sjellëm. Oj, zoti shpis! Shkoj jeta të thirë, edhe kërëm ko e vogël po isha bajram, të thirë. O, me fat bajram, me tash pse më vjet ditë të thirë i prap në përshtepjo i zoti shpis. Ka me të vesh ndur të huja, dyrë. Oj, zoti shpis! Por, nuk është as edhe një shenjë që dikosh, as edhe një papuqi nuk është. Hajde, ikem. Do të me komentu rrugicën cilën jemi të kalu, është në gjendje alarmonte. Po këtu a kalojnë makinat o vlo, a munden? S'kan kirë, apo qysh s'kan mëre? Pra fshati veç shtepi që i ka ndërtu familjet, diçka tjetër nuk po shumë, edhe qatë gjami e këshim për mësysh, është tipik fshat malur. Por që rrugicat i zhdosht me ushtru qysh heret. Ka i një mërë vështreja, për një me këta, ko kanë lasdru pak. Do shta që nuk jim konë qysh më ti, ka shumë kuh që nuk jim konë, ama mu pas kanë lasdru pak, diçka mu pas kanë dalashit. Nuk jenë si i kam pas në fillim. Dollem në Celamet, po të tonë dy dollem në asfalt, edhe këtu është se si është një 20 metra, por që nuk është as ky fort nivel, po mirë, ma mirë që se heq, edhe një tjetër rrugic, tash këtu ko kanë mundu pak me gur, po s'pas kanë bo kur gjo heq. Kjo e betonit, qka kjo, ndodhë që u kone i shpia, diqka, ja qëllova, po ma konfirmën që po, edhe i kanë lënë kështë. Dështë a këto e kalon me qëllim si shej, me kalzu se këto dikush, në shpronë e dikujt. Për mësë me shku zolli poshtë, zolli ashtë kështë, pas ka rëshit. Një pjesë atje, duket shumë e bukur, pas kemi shtepia për mashallah, është njerëz, e që a jenë të banume. Do shta nuk ju mbo bajat, të komentu, të folë, po mundohna me ju mojtë muhabet, që mos me të pruas me pomje, po mos me të pruasone, të qysh një fare ekuilibrimi, po munduna me majtë, po nuk e disa po ja arrimi. Për shëndetje! A do një mësafir? O, faleminderit, më në fund gjetëm mikpritje në një familje se vdëqëm nga i nxeti. A mund është me kalu, hajde. Mirë si ju gjetëm. Faleminderit shumë si. A i mirë. Mirë, faleminderit. Elvira. Doruntina. Po më vjen mirë dhe pse po të një. Faleminderit të shumë. televizor. Shumë faleminderit. Faleminderit që na i hap dyert. Është knaci. Edhe për një vesh knaci që ka orë me vizitu katunin tonë. Edhe po m'bot shumë qefi që ja kam qëllu në një familje që i kam shikues edhe gjeta pritje të mirë. Po më vjen mirë dhe mu. Mirë jeni? Familja? Mirë krejt. Qish po kaloni? Mirë si ka tonë. Se a mune me hyner hije se... Po, hajde shlirë. Se më shkoj shirku. Në tani se do konë shumë nxehtë. O, ti për nxehtë i sholla publiku ma besën se qëfar puni jem të kryu në këto temperatura, por ja që, po besoj ja vleti. Mirë jeni? Mirë, ti po kalon, apo lodhesh? Ja, me u lodh jo, po tash pak nxehtë, po mirë. A, po bisedojmë qëto për fshatin pak? Po bisedojmë. Që po kalonim fshatin Brusnik? Mirë, për momentin është shumë mirë. Si është si fshat? Është fshat i zhvillun shumë, dhe me thonë edhe në mënyrë kulturore, edhe në mënyrë bujqësore, dhe me thonë ka shumë zhvillim. Tash, për ka puna janë shumë, punojnë shumë, sidomos tukën, orat, E boshqe. kemi vrejtë dhe e kam komentu se
Tokat ishin të jetë të punuar, ashtu vreshin bashkë. Edhe ato si për atje çka janë që po i shohëm nga larg, po do kishin që janë të punuar. Që është qika jam e Leila. Mashallah, qika, to pas ka po qika sa vetë, këtë po të ngjoj ka bukuroshe. Kusht ka thomër mili buz? Ha? Okej, Marok. po do konë që shë Marok i sa. Unë kur jem konë sa ke gjithë të lymem ke gjithë në shpes, ke pas shancë mu pa lymem ti. E kjo është këtu të dojt. Sa e bu, të dojt. Po, ka orë të dojt. Po shem tash të dojt, po do me ne katun të dojt, të pulat, të lupa, të zëjt. Vallai fëmija knoqena. Po knoqë Rriten dyqysh kur t'i qojmë në katun. Po del, po kovan ma shumë, Po. me ngojt, me lujt. Po çdo aktiviteti këta i kanë, këta me prashit nuk din. Jo, ka një heri një më ndryshes, lulat mi vadit, po. Ti i ke bo shë sa të bukura. E dita që ti i ke bo. Bravo. Fjum. Fshati, jo, ko këtë bi këtë, a? Po, jam Bi e venit. Fshati, a din me nga të regu për afërsisht, sa banur mund me konë, ose sa familje. Në vitin 2011 janë kanë dikon tash 400 shtëpi, po tash kanë dikush jashtë, dikush në qytet. Nashta nuk janë ta banur krejt, ama shumica janë zhvendos piktushet. Kanë dalë jashtë në qytet mas shumëti, jo puna e punës, e rrugtimit, edhe pse është transporti këto. Po, ma mirë pjo duke qyteti tash, këtyne trive, pjo palqen ma shumë qyteti se katunim. E vërtet. Edhe po kanë qef mitu në qytet. Ama na si gjenerata jeme, unë s'kisha vendosë në qytet, ma mirë në katon afet. Mi pëlqen ma shumë katën. Ma shumë katon, nuk e Jo, ku i ne martume? Në qytetan katën? Në komunë të Vështrës jam, në fshatin në Vësill të Magjunit. Në Vasil, nuk kam qenë ende në Vasil. Hajdini të vizitoni Edhe atje pas na me ta nxo derën. Hajde shlire. Edhe atje dolu bilatje dolu më kallabllak të presëm. Jina në për shtëpia ma shumë atje. Je e por, ata s'po e them banore se nuk je tash banore, ish banorja. Ish banorja se publiku të ka qit për. Jeni martu, po bojmë pak hajgore. Së gale mos. Tash nuk jeni banore këto, por je e para që na gjetëm pritje këtë fshat. Asë dhe njërin nuk e kom taku. Një grup prapa kamerës, apo heq mu heq. E po zakonisht në qitë ku jenë shkolla dhe në puna, nashta edhe për qëta është arsye që s'ke mujt mi taku edhe është atë në ditë punë, se me konë ditë vikendi, i kishe gjithë njerëz të punu në për ora, në për baush, atin edhe kishe ka lëvizje ma të mdoja. Banorët e thatë që mirën me bujqësi shumë. A ka prej familjeve që mbohat vetëm nga bujqësia, që jeton veç me bujqësi? Po, ka Se ka familje. në punë kërkon. Po, ka. Jo, ka edhe që kanë punë, po tash rollat të këtu ka që po mbohen veç me një, adin veç me një punë, po kanë ka 2-3 punë. Është atje janë do, është një kusherinë e jemja, tash e ka firmën e lopëve, do janë këtu që mirën Ato tash ka me na drejtu te koshërina, me na tregu, ka e ka shtëpi. Tash ta dela je para kamerës na folë. S'po di tash s'po mëna me... Na provojmë, ato tonë ne bojmë. Po. Janë edhe këto që të këje ma holla tjetër, se tash na jena 2 fis këto është fisi mëzagjve dhe fisi shaqerve. Fisi shaqerve jena pish, pistun, e deri atje poshtë në xhami ku je konë, edhe është fisi mëzagjve anë i najtë me thonë. Tash është edhe qatje një të mëzaq që i bën që shtë lëp, më shumë lëp e ka shtollën e lëp edhe aj. Tani nashta e ke po që është edhe atje ajo automekaniku që po ndrejt që bagera Po, që ishin bagerat atë kamionat e autobusat, është edhe kjo automekaniku tjetër veç për kerre, qështët. Po, me banorët njini me gjitha. Me gjithë jena të njëhëm, se jena të një katunit, normal jena bota është një fisit. Shkoni me zveti kështu. Anu me zveti, kena do, adin... Shkoni për gëzime, për të tjetë mirë, apo? Për gjithë çka do që të ka nevoj, jena në lidhje me ta gjithë. E tash që pyetit, cili është kujtimi më i bukur që e keni ju nga ky fshat, derisa je martu? Me thonë femirin. Shukon femiria në këtë fshat? Tash me llogarit me toshi të konë shumë e mirë. Do me thonë femirin e kena kalu shumë mirë, pse jena bo krejtë minja që në konë ma hollës anet, ma hollës nej edhe na dollë kena lujt, verës, dimnit. Do me thonë, lujen kur se kena nollë, ndash të shinë, ndash të burë, ndash të dilë, ndash të qka dush, jena knaqë të lujt. Por e thëmë, jemi konë gjenerat pa shërë.
Pa sherpu, se nuk e na ditë as kur me na lujen. Dhe në orë na kanë thirë nëna të na hajtë nëse u bovan. Na kanë zonë kur të në 2 natës të lujtë. Dhe në 11 natës të lujtë. Zdi ke nëna as ku jena. Tani me nëziflejshëm prej gojve që i bëj shumë gjak të urzu. Normal. Po, nuk thëmë është katon shumë i mirë. Nashta veç që jem rritën e këtë nuk e di, ama kur vinë këtë katon më doket që po më qëcohet krejt komplet shpirti. Shpijeprin, edhe është katuni edhe ajrin e ka pak ma të pastër dhe është ma mirë. A ju dalën diçka ky fshat nga fshatrat e tjera të kësaj komune? A daloni diçka prej fshatrave të tjera? Tash me thonë që diçka ma ekstra jo. Për nga zhvillimi më duket jeni si të njëjta. Ashtu po. Po. Mungonin vende, asfalti, trotuar s'këshet heq. Jo, trotuar s'kejnë është. Qitët e infrastruktura pak jena dëft adën, se nuk e kanë zhvillu me jaftushëm, ama kështu për këtu tjera sa në është mirë, është adën edhe tash që nja 5 vjeta ma shumë e kanë gjitë edhe usilë se ka orë këtë në katunin të unë. Deri para 5 vite nuk e keni pasë usilëcin? Jo. E si një furnizonë? Me ujtë bonarit, kena pas bonarat unë, hidroforin, e këtu, deri para 5 vite s'ka pas usilë se Rrymen po, nivel, nuk keni problem? Jo, nuk ka rryma problem, është nivel normal, me krejt. Sa kanë betë rini? Shumë pak, valla, shumë pak. Se shumica dhe jenë dollë jashtë. A ka prej atyre që kanë dollë, e kanë provu si eksperiencë, po e thamë kështë kushtimisht, por që janë këthy përsëri në fshatë? Jo. Shku nuk është këthy? Nuk është këthy, mo, që ata që jenë dollë mos që jenë këthy. Me përqindje për afërsisht sa është mërgot? Me përqindje, a mundin me ko 50-50? 50 më shatë, 50% edhe 50 mërgot? Me logarit ashtu nashta s'pëdi tash, ama dhe mënen me konë. Se ka edhe matë vjetër që jenë dollë, edhe jenë të rinija tash. Përveç shtepive të bukura i po më gjithë se cilja, mërgot apo djetë të kanë ndërtu shtepine vetë. Po kështë për fshatin a kanë kontribu diçka? Po dhe fshat kontribuin shumë, se tash si cili i vënimën familjes vetën ka pak. Edhe për fshat kanë kontribu, po. Për shembull a kanë kontribu diçka jashtë shtepive në rrugë? Po tash rrugë jenë shumë në krejt për komune, adin po fullëm normal qortas, e për ashtu nashta kanë kontribu, po që s'kanë kalzu, s'kanë dosh mu, adin mu prononcu që kanë kontribu. Për shembull ndërtimi xhamis, kush e ka ndërtu? Se e dini? Arabt. Është donacion për Arabëve, është e ndërtu në xhamia. Do va thash mos mërgjimtar të mbo diçka. Tash nuk e di, po nashta edhe mërgjimtarët kanë jep atë pore, po nuk është që e kanë bosh shumë të modhe, se edhe ajo po. Qa kështë ndryshu brenda fshatit me pas mundësin? Qka i dohet me pa tjetër me pas, që kur vjen të në vizite prind, të kësha pas mundësi me ndryshu fshatin. Një park të lujnaf për fëmi, mas shumë të që ajo kështë dosh gjithë kujna, se as në vësellat ja nuk e kena në magjunaj, edhe këtë. Në gjithë fshati vakja ju kështë dosh një park i lujna bile, sa do pak fëmija me pas ku me lujt. Edhe unë e thëmë në gjithë fshat e thëmë duhet me pas një park. Se edhe për nonat pështem kanë ku me ull, me i këqyr fëmin, me u kujdes, edhe këta njëtin ku knoqen. Qashtu të është. Po që ishallah, mirë. Ishallah, pohët kësmet. Shpresat nuk ju hupëm kërë. Ja, mos me konë dhe kjo shpresa na kishëm baruk. Po largohemi nga kjo familje mikprit që ishte shumë knaci ma ke zbukuru ditën.
Edhe të neve ne ke zbukur ditën. Edhe i ki jep fshatit një ngjyrë të bukur me këtë pritje kaq të mirë. Ishte shumë kënaqësi, Ishte faleminderit. shumë kënaqësi dhe prej teje që ardhur me vizitu fshatin tonë. Jena shumë të kënaqt që vi njerëz si ti edhe i vizitojnë fshatat që shtot, se ka nevojë mu dog bukuritë e Kosovës, natyra shumë. Ju lumt për këto Faleminderit vargje kaq të bukura, jeni një shembull shumë i mirë për vajzat e reja. Faleminderit shumë Për qafin. për qëta që ke ardhur edhe më du më javë jap tyve, ka një dhëra. O, faleminderit shumë, shumë Dhe faleminderit. kalofshit mirë. U pofshëm për të mirë. Zemër, atë puçi pak, ti kom lo boost. Miru pofshëm. Mirë pofshin shi. Çdo të mirë. Faleminderit shumë. Dola plusa. Faleminderit publikut gjithandej, çdo të mirë, miru pofshëm. Faleminderit për këto familje kaq të mrekullueshme. Ne shtë vendosi syzat se e kemi shumë nxehtë. Faleminderit për pritjen e mirë, faleminderit që kujtoheni, ka shumë familje si kjo që na japin dhurata çdo herë, edhe na i mirëpresëm nga ana publikut. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë tash në këtë pjesën kënej që mos me bë monoton në rrugicën, se e kemi përshku një herë. Apo kthejmë. Hajde po vazhdojmë. Jam të e pa një banor, po shkojmë, po afrohem edhe po e përshëndetëm. Inshallah po na del dita. Kur thëm po na del dita e kam fjalën me taku banor, se kemi mbetë kështu rrugë. Ku janë? Ku janë? Ku janë kasti? Ku? Qur ke po e thët mi ka shti për se s'më gjojt në i qenë. Puna e mbarë, veç ka mirë një herë mos e drejtë. Puna e mbarë. Përshëndetje. A jeni shpia ma dhe kësajde? A jeni kësajde? A do një musafir? Hajde, ta shumë një. Ishtë këshirë mos po mdena i gjarpen. Po hajtë se kime më njoft. Me kësmet. Përshëndetje, jemi me Kamir, ku më donë më ju pytë për fshatin, unë jam Doruntina. Doruntina, ti? Që i vizitoj fshatrat gjithandej Kosovës. Mira ke bo. A ja kom bo mirë? Mira ke bo. A di pse po thotë, se janë zira pak pushim. Po, jo, po. Po, jesë po punojmë qasë. Jali mira e loti. Po si jeni? Mirë jena. Qish po kaloni? Peshtina qështë. Me familje? Mirë, elhamdulillah. Shëndeti po punën? Po, mirë. Po do vjetë mirë. Do vjetë, do par vjetë. Po. Mirë edhe na krejt rahat jemi. Apo lodhni? Me u lodh jo, por tash temperaturat po e bojnë vetën. Jeni të ri. Ta na i boni. Edhe pak. Shuj se të rini. Po, mirë, nuk është kesh, nuk është për me o anku. Kemi dalë në fshatin Bruslik, me na të regu si është si fshat ka jem banort. Banor ko, shumë edhe jenë dalë. Jenë baktis shumë. A ullën për shënërhije si ti qysh? Mene qatë ka rikë? Heq në ka rikë, po kam qef më bari mula. Ja, ma heq më... Sa ka rikëna? Kebre koka, juave që... S'ka rikëna. Po dhe rikëna me pas ma rikën se une. Obo! Hajde se jë nëzjerën punë. Du da ti pas kam bo, veç me ju pjek. O bukurash, qake? Mashallah, qëfar sy të bukur. Si djallit tem i pas këtë kaltër. Ma se hargjë energjin të risa të vishte mikrofoni, se nuk po ndëgjosh, po thot, valla katunin e kanë lëqu shumë. Vjene s'ken pronari, ishte pis, shumë kësirë. E aj nuk ka kumull. Jo, ti japun e karikin, pa i s'ka kumull. Që kumull aj? Aj do të me nejtë me na gjirunive. Ja, si ka. Në artista si jenë vërëp me bo film? Nuk i ka, jo film si jem të gjiru. Unë aktore nuk jam, gazetare. Gazetare. Ani shqyqer, ani prepar, ani nosh. Nosh shqyqer veç, kryni shkolla. E kemi kry. Kryni shkolla, kryni tanat kry. Tanat kryni thejni të rije. Po, qana takoni kemi kry,
Të punu mirë bëllë. Shqyr, më rëzët, shqyr. Inshallah gjithë kuj zotë jepë morën. Gjithë kush e ka riskun e vetë. Po. Vetë se do të me kërku me punu. Po. Pa, mënu nuk ka. Une këm punu në kek. Kek këm punu e këm kalu në ryshe nuk bon pasha zotë i krejtë. Shështëni jam thirë në telefon për ditë bile i veti do thot jave, neve na kanë harruë. Mu krejtë më thirë në telefon, krejtë. E këm kalu mirë, punën e këm kry që shduhet. Mirë këm kalu, punën teme këm kry edhe po tybe. Po, ja këm po dhe hajrin. Kek u konë firmë giganti fort. Ska ka shkru më rahatune. E, valoj. E pa rahatune bre, i riqin thera së në thera. Këtu e pas këm shumë mirë, po onës për rahatuna. Ja. Ta shemi mirë. Fshati Brusnik. Brusnik. Tani kemi me kalu tek profesioni që e keni pas, që keni punu, që keni bo. Për shka njët fshati, sa është i banuar, shtepi po shohëm, po ku jem banuar. Ja, banuar të një krejtë. Po, vëlloj që mu. Si kanë ndërtu shpijat kështë dhe i kanë lonë? Jo, i kanë lonë. Qëre, mas shumë ti po më doket edhe po punojnë, edhe shpija dhojnë rrogat, po unë i kom para luftës antartë atje, edhe shpija dhojnë rrogat edhe ti me shku të mjeku nëse të kesh katastrofë i motër. Oj, motër, s'ki ku shkan të të mjeku. Unë e kom një gjonë Sloveni ka firme vetë, po ti me shku në Sloveni ku nonë, qëfar prisje të bojnë doktor. Aja për motra vetë krejt t'i kryen, të thajtë me mu krejt t'i kryen, ja bre këtë ku nonë katastrofë pasha se, ku vroni kom qëtë një ditë, tu qështu e në tona keset, tani pesha që. A ki komen Ja, mirë, thë doktor edhe mirë, po shkon të përmesu, a nonë katastrofë pasha, zote katastrofë. O bo zërë dhe me usmu, me pas nevoj. Oj, motrem, unë nuk e di që ajen të bo që ta gjenë me 150 euro pensioni ose sociali, ose që vallohen aton morëm edhe minë të skajt pidalëm. Minë të skajt pidalëm. Minë të, unë, adi po bojmë da fëshë, unë 400 euro i marrë dhe pasha 20, gati që i kom edhe pak me 26 në dalën edhe këta thmija dhe po jesin shpijat vetën, ati banesat vetën, koja detën. Pse ku kanë me dalë? Kanë me shku të djelë. Kanë me shku me jetua veç Jo vizit? me jetua, po qëfar vizit e E tash me motë. kanë bën betë këtë? Unë po të kalzoj, grujem ka dhek edhe unë që ata që bosh që për bëj, se vinë që tash poshim të tonë. Me përgati diska për ta. Me tja thjerë me... A dhe ju keni me shku? Vetëm s'me A rrime. me ndodhë se veç djallë? Jo, djali më të është. Po hajtë njështë, mi me rëdhmin ma kanë djetin. Bëllëm kanë hu familja jeme. Bëllë kanë morë gjuhë tjetër edhe që ta më mi hu. Ka djetin, katastrofë edhe po më dhimin se po mësojnë mirë të navalan, shumë mirë, zonë, shumë të mirën. Po... Po të mja ndërprej rukëtimin? Po, edhe me morë tjetër gjuhë. Së është bre, edhe pasha zoti s'ka nevoj. Nuk ka nevoj këtë gjallë me dalë. Se ka qëfar kërë, ka tanat i ka tukë, ka sa do në shpijat, banes. Edhe pak një qment, edhe pak një tranuaj. Se nuk, na më s'kena pas kushtet e shtirë, edhe kena nejtë që në shku se jetë farë kushtet ka dhe me dalë. Nuk e di. Ata është mirë të s'ka fund, e të umunu mirë e ma mirë. Me të janë se kanë zonë kërkosh. Po se kanë zonë, po na vetë jem kërkus. Kjo bot vetë është lakmitare. Edhe në fund, i lojmë krejtë. Barazohemi me zerë edhe icë. Edhe përja kanë djetë një krejtë familje po bojnë gjuhë të huj. Edhe hajtë, po asimilohen edhe hajtë. S'ki asimilimi gatshëm? Po, i gatshëm është. Edhe në qëtash me arë me jetu në vështre, asimilohena me vështre. Me vështre. E harrej nga ku morë, nga cili vend. Është shumë e vërtit. Arsyeja pse është braktis fshati, këto me dashtë me punu nuk keni mujt apo qysh? Përveç punimi tokë. Jo valloj, kanë mujt edhe pasha zoti ka punë bëllë. Si për shembull, çka ka punë? Çka munden me punu banorët këtë? Po qëre, çdo kush që penojnë apo ndërprejnë tokën, nuk po them që s'ka llogari se ka llogari. Ka bre punë sa dush me punu për shembull në vështëre, ne ka bre punë. Ka punë sa dush. Po më duket që njerëzit po i pritojnë transportit rrugës. Ja, për qëre... Po është e bezdeshme çdo ditë. Po më të ti jeri, a di që unë kom shku pe këtujtë në ke kombë, e se dy në autobusa në derë shpisht merë. Ko generata mos i jo. Po kry mua beti. Derë shpisht merë, derë shpisht bjenë, tani bukën
çka dush me hongër, ja bre ma që ka detin, se vallaj sot nuk është, sot është jeta shumë e mirë. Është më e lehtë mendon? Me letë. Më e lehtë. Me letë shumë, se jo pak po shumë. Por që më duket është ma me stres, ma e stresu me jeta. Po, mes... Ma dinamike, se që u konë. Po, Duket atëherë një kohë gjithsesi njëjtë këtë familjet. o atëherë të konë jeta pëse qëre, jeta o konë atëherët, se kushtet jenë konë qasisoj, për shembull unë këmë punue, 70 familje antori këmë mojtë, nuk kena po zëllëm për shembull me bo ato, kena hongër, qka kena hongër, edhe i kena pos. E sot ja, sot... A ndodh kje që u konë vetëm një kulit? Për shembull ke punu? Po atëherët veç, shembull për bujun më kona i shpis, unë jëm vetë për gjithë shka, Se ke pas kuletën? po sot e kanë të tonë. Ka që kem krejt, unë vetëna për veti. Po, aj për veti, Edhe ta është Po, se cili normal. kryn veti, Po, kryn veti. aty harrohen sen. Pe bu koha edhe shkollat vetën. Shkollën pe kryn, letë pi morën. Tuna Edhe po. dikur ka pas shkollë. Ka Ka pas njerëz pas, bre, shkollë me pos. të përgatitur. Po, s'kena ditë, o, ku kullon që i shkon. O, i shkon as natën, as ditën më flaj veç kry shkollën. Hiç më flaj, hiç, Janë një hiç. mesazh ata të cilët nuk janë edhe aq dhënë të mas shkollës. Ku qau shkolla? Shkolla është dijenia, dijenia me mirë se dijenia nuk ka. Shkolla është dijeni. Dijenia, pasunia është me e madhja. Din me shudzuë, tanat din kohën, jetën, tanat i din me shudzu kur e ki dijen. Unë di çka thom, shkolla është për gjeptonin, po dhe hudrat në rkry. Ja motë se tash edhe po bom qëre, shkolla ka marru balonën. Shkolla. Me ju 400 vjetë ballonë dhe me sa kufere, sa njere ka marru ato. Sa kufere hene, sa transporti, sa... Një ato njere ka marru, shkolla ka marru. Që dhe thët shkolla? Shkolla e ka peshën e vetë. Ku Po kolonën. tash gjithë jo nuk munden me përfundu shkollën, dikush e ka zanatin, dikush e Ja zoti. po, aja ka dhe... Dikush ma shumë ja sheh hojrin zanatit se Po, shkollës, po, më ja ka qysh- jep zoti dhe... Po, ja, qysh, nuk është të thonë se gjishtë në të dorin para barësyn edhe tutjen, edhe këta poplë. Jënë gjithë së të le ka të profesionin e vetë. Ma mërë menja që mund së të le profesion që e ka, që ato i lumë Allah ja ka që, ka me krybe morë dhe hajtë. Nuk është tonë shkollë teknikja, gjimnazia, fakultetin, ja. Atëherë si shumë konë interesant, do Jo. me ka pa klarmeshëm, aj me konë profesor, aj tjetëri mjek, e kështë më. Po ka ca po punohen në fshat. Vallaj, tu ka ashtu. Se jënë dollë jashtë, jënë mirë pak, unë për veti po të foli, për veti Qa po punon? po Unë foli. ju gjetan, Unë kom, unë qytet e kom pak se unë të tregohet, ashtë s'kom edhe përkron. Unë kom një këtër grun, aje këtër grun, kugjë me smiqit, 100 thasi qëtë. jo dhe këtë sezon në Kosovë, mo, Po. s'po besoj që të vjen me mbjella. Ja, veç atë që qëve, se nuk kom edhe... E atja ke bona i plan. A do me punua, veç do me nejta, që do me bo? Po 70 vjetë me punu jo më të reme, po të kaldoj ploni jam është atje shumë i ronë. Pse, jo me fmi, po tonë shkojnë për shkolla, unë po jes vetën, me dalë nuk po gudzej se është qyteti ditëtullë që është këgjej madhë, unë tash sa sheja, sa rrethi, sa unë hupi. Atëherë duhet me prit pej, me ngjezit dhe na këshëm dhe të vinë ata për i punë për shkollës mija. Kur të vinë ata për lodhen, shtu që ne di dhe dolem, edhe na kena bo, masi është po thëmë, i ri që në thera, ne na mësu këtu të arbadi hova. Se unë që e thash për fjetë. E kena ka përcynat, po zori që të duhet me shku, deshte. Tu po të bo e merë vetin adaptohesh edhe atje. A merresh me mbesa, nipa, Bada shtirë është badë. Se unë shkoj rika 1 muj, 2 muj, veç, besa që më ngotët morë prapë të mëndë të pres qatë di që se jena mësue. Jeta jo në shku që të. Mire keq. Mire ke që të shkue. Tani na kena punua shumë për që të ven edhe me lonë valohet në kolet. Eron është shumë. Në kolet. Shumë është e ronë, po... Qa mi po? Po thonë ka po shkojnë krejt edhe na. Po i punuat. E ta është pyti, nëse dhe me nga tregu për numrin e banorëve sa kanë bet brenda fshatit, familje rezidente që janë, a janë ma shumë brenda fshatit, Jo, apo, po ju ndolë këti me morë këtu. për shembull, sa shtëpi janë që ndodhen në fshat, pa dry, për afërsisht, sa familje Jun më janë- me konë. 60-70 njëri ka fshati Broznik, shpia.
pe që aty në 70 shtëpia, 5 shtëpia nuk janë me gjenë. Pe që aty në 70 shtëpia, 5 shtëpia nuk janë me gjenë. Krejt janë bakfish me patin, brami, kur... Që të dhejtë në dritat i kanë regullu këta. Kemi ndryqimin e fshatit. Edhe dhejtë në dritat krejt është terë, nuk dhejtë një që të është mjeshtër i disë dhe kere, i disë është mjeshtër i kereve, edhe dyjën që të, unë ado që të 3, dyjën që atë edhe mu u krye. Edhe ti, veç hijat pas ka metë. Ska, motër, valoj, nuk e di. Për çka njini banorët e fshatit, në përgjithësi, vështria, në për fshatra banorët i ka shumë mikë pritësa. Po. Vazhdoni me imbajt ju. Po, valoj, qëre, ka gjenë që vinë, ose ka lipin t'i kona sa pasha zotë jetë na, unë jëmë shku e banin e ndërisë, tash po folëm edhe jo keq, unë jëmë shku ndërni që tash ishë më të nuk u konë me kërë, që të në qiret shkum, ishin dë rrugë, po nuk dishëm ka me hije me shku të ajnipi, besë të zotit motër i vetëm do ishin konë do qikë, i vetëm do qika, do grobër, cëllës rrugë me hi, a qësoj në me në quen, dhe nasha qësoj pasha zotit në kalzun, valojt e na ja, valojt dhe të na del, afmija, agruja, po krejtë edhe ta të regën rrugë, ato që din. Jo pasha zotit, anina nuk në kalzun bre ku... Po na shqiptar jemi edhe në fund të ditës jemi populli më i veçan prej tjerëve që njën për mikpritjenive. Kjena veçan? Jo. Tash ti për shembull kudo që shkojmë shqiptarji, unë jam shqiptare, për shembull puna jeme deli pyet vetëm për fshat. Edhe unë eci 3 pyetje, nëse ty t'i bona një 10 se po m'pëlqen muhabeti. U kënaqem, edhe tash do të më bisedu më shumë. Vina kaj kofe bre se valoj. Ja, i kemi përfundu kofet, i kemi përfundu. Faleminderit shumë zotë. Më habit, valoj, krejti më habit. Me mu pi kafe janë ta lypi. Nuk e kam unë problem heq. Faleminderit, i kemi përfundu kofet na. Ma herët ishëm të një familje. Në jo falë po mirë, po... Faleminderit. E Koshirejt Manalt, ishën shumë familje mirë. Shaqiri mbi emrin e patën. Po shë i këtyre përgjësi nuk mëj me thonë që një është i keq. Shumë janë mirë, janë... Jeni njerëz qetë, dëbut, dashtëm, po. Më rrërë, nuk rrërë, kur gjë vëllaj mire qojnë. Shumë mire qojnë. Po, tash, me thonë e keqe është se u braktis fshati, nuk mune me i taku banor të shumë, se si kur të mos ish braktis, këshëm taku ma shumë banor, njerëz të mirë. Po, tash, unë u gëzova kur ju posh në barë. O, lovi, tash, dola thash që u flatit pak të i mirë edhe... Te vazhdojmë. Ja, unë kom ko sa dush me nejtë. Do ne kom ku? Rri edhe pak, hajtë. Po qëtë punojna bashkë? Jo, valoj, as për gjemre... Hajtë se, ndëgjam. O, veqe dhe që atu edhe të rojë, kom se tjera të s'kom Ani hajtë. dhe po du me t'i kru se thajta shtë kështë komi ndru vikindit. Si Jo, jam pushem, edhe janë drejnë gjyren. Kështë që edhe mi zhytë s'ka problem. Ec. Ja da, jenë shumë jenë braktis, shumë ka të unë ku punon. A di me më tregu që kur egziston ky fshat ashtë para shumë vite, brusnik. A i një lind jo këtë edhe rrit? Unë rrit, jem të më 56, jem lind edhe jem rrit. Ky ma shumë se 100 vjeqar? Po, jenë konë 4 shpija, 4 vlazën jenë konë. 4 vlazën jenë konë, hajt, që o bo. Pej 4 vlaznive që qenë bo. Dhe më thonë nuk po martëshit me zveti, s'mundeni. Ja. Edhe pse kjo shkon pak ma gjërësisht. Ja, jo, valla, ja. Ju kam betash edhe shajrë svik. Në vështë rre, që ke ma, nuk, pak aty këtë kanë marru të banesa, i kanë ble se ju, i kanë marru shpijat e këtë, po i ndollë jashtë. Tash mos harre me të pyet për infrastrukturë. Kishte shumë rrugica që janë si dikur, si para lufte. Ko? Pse ashtu? A keni pas vizita për nga ona komunës, a i një ankuna i here, veç një asfalt e kishit rrugën kryesore dhe kur gjojq. Apo shë që po bot, kanë rrugë bre hojnat, ndoroj mutër, i kanë rrugë hojnat. Unë basha vita një profesor, u shumë i aftë, një vanë një gjmedin e Kadriu, e po është gjithë e qova këtë qike në shkollë, e najta me to mëtë se këmë po. Thash nëjtë bre ti, ko gja jafti e profesoria, di me më kalzu, veç pëse nuk përgullu qashë janë Kosovë, sa shte tengu si pak. O, fa e këta.
Do tha me të rregullu, tha kur për jetë, tha se nuk e lojnë hajnë, tha se po vjedhin me të madhe, të më rregullu me qetësu, nuk e lojnë, tha se tani do t'ja me hi në borë, ja me ja morë atë pasuninja, tha katastrofë, pasha zote, tha Shatrat kanë mbet në hije. Po, Veç ju që keni arrit me punu, me gjallnu, me undërtu. po. Për ndryshe, disim duket në asfalt veç hajca për Po. adet edhe këne rrugicav nuk jenë hin. O, ja, o mendi ka shtu se që kjo rrugë, unë jam, ti nuk e mon men, o konë në Rudniku në Galit. Rudniku atë në Galit, o konë sigur tripqa. Edhe rrugë me vjetës se që kjo, nashta ka pasë më duke të konë Mitrovic, Pej, edhe vështëre Prishtinë. Edhe që mendi të quë, të anë, të mendi e kanë di se nja 4-5 vjetë, marë vallohi veç që në orë dhe kanë qitë një farasaltit të hullë dhe kanë ka përqyje. E që sa vite është shtru? Ha? Që sa vite është shtru asfalti? Që 5 vjetë. Pra mendoje, 21 Po, vite keni nejtë pa po, kon, Leks 21 po, vjetë. kon katastrofë kon bras, asë nuk përshë me bo kërë, se një kom pirat, përshë me dalë të aty. Kështu e kom thonë fillim, këtu dhe me dosh me ble kërë të mirë s'mune, se dhimet. Dhimet, jo valloja, mendi të në komune, mendi e shtrunë, mendi. Anë e shtru pak ma heret, anë e shtru aja, anë e shtru pak ma heret. Zdija pe ajo, çdo vjetë përvërujnë, pe prishin, pe i disin, pse nuk po shtruhet kvalitet. Nuk po shtruhet kvalitet. A jenë konë mundësi gjitha rrugët, onë në mbonë Kosovës me ushtru jenë konë. Që mërë se kanë dhonë të hujtë mërë pare, ka i të hujtë i kanë dhonë, ka pas investimet mëdha. Shatrat janë pasuri, duhet me i rujt. A i ki po në shetit jashtë mas shumë të Po. fokusin e kanë e për fshatra. Po, Din diçka ata, këto i lojnë, din diçka dhënë kum po bizmenat matë mëdhejt janë ditë dhe ndodhë ofer Oberhajzenit janë që kishin marru shtëpia, kishin marru e nuk ta që jenë ta me shkolla, me ta kreti kishin pozita, marru, po. Por që unë në fund, po du me ju përgëzu gjithë banurve onë në bonë fshatrave, që keni arrit për kaq me ndërtu fshatrat. Krejtë është ke mundi ju, se nuk është që ju kanë ndimu për Jo, dikush. vallaj. Më thonë ju vetë keni investu. Po, Se vallaj. mund bjene për fshatra, thëtë, une këtë rrugicë, une qëto pak, une një gjami, jo bashkaresh me fshatin, jo, të më thonë ju vetë me mundësit e juve keni vazhdu edhe... Vetë i kena ndërtu, vetë i kena regullu, vetë krejtë, jo t'i ben, pa qfarë. Unë po të kaldoj një serë, edhe i kom kushtet me morë, po edhe me morë të apjellë serat e mëdha, më së më vynë. Me morë që sa shkoj, ja s'kem, ata po morën, jo jep, a i dhe a dikun që në që, po nosh, dhe t'ja jep. Ja me qfarë komune, qfarë hamo me qfarë, ja. Ta kemi marrë kohën, Ja, faleminderit ku në hitë që shumë. bofshit hajrë. Jemi knoqa, Po, valloj. tash apo mje. Ka nevoj me dal me pasuru. me dal me bisedu, me po, me... Unë e Koni- knoqna valla me banur në së cilin fshat, E kojti, nga Istogu jam. ishtogu, që. E venit ka ke. Ah. Kështë po më thujnë banur, ta të pëlqej Istogu? Po se, jëm konë, po. Recenja. Faleminderit shumë për kohën, ishte shumë kënaqësi, ta kemi marrë kohën. Ja, Hajde pak ti përvishemi punës. je mirë, heq me të ngos mu ato heq. Më të ngos ato heq, se shumë mirë, që edhe një që të mirë, edhe shumë mirë është. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. Inshallah. Faleminderit për Ditën e pitjen. mirë, e kalofshit mirë. Çdo të mirë. Jem të e kthyer asha mi pastru durt. Po. Hajde mi pastrojmë durt shpejt edhe po ikum.
Falenderoj këtë familje kaq të mirë dhe dashtme. E kemi kaluar një kohë shumë të mirë, një pasdite, kemi arrit në pasdite të qëndru brenda fshatit në mënyrë që me taku banor. E kam shumë të letën e për një orë, as një orë për takoj fshatin, po me pasqyru sa ma mirë, mos me ju qitë jo mirë se kur nuk ka banor, kur nuk ka mikpritin, normalisht nuk del bukur. E për atë, po detyrohna vetën, po e detyroj me qëndru gjatë deri sa takoj banor. Herë shkoj kështu, herë ashtu, që ke që më ka tut, ku e dhët mi kashin. Se që dhe ndëgjut banorin fshati është jeti braktisur, njerëzit nuk e kanë gjetë vetën në këtë fshat, kanë dashtë për ma mirë, kanë dalë përveç mërgjimtarëve, cilët po i përshëndesëm, kanë dalë edhe në qytetin e Vushtrisë. Po gjithkosh punë të veta, se cili lufton për veten mire ma mirë. Fshati për ndryshë është i bukur me pamje, tash po besa i keni në fokus, veçini të i po, është shumë i bukur, por brenda fshatit nuk është as edhe një market. Është kjo përkeqardhje, banorët domos do detyrohen për gjëra elementare me kalu në qytet, me shku me i marrë, me i ble, me i sill në shtëpi. Është e vështirë kjo, me të vërtet pak të në fshat duhet me qenë një kiosk, një mini market, sa për disa gjona elementare që na duhen çdo familje. Por, kjo është e vërteta, nuk ka market. Edhe ne sot gjetëm freski në familje për ndryshe se dia kisha arrit me realizu këtë fshat. Kjo është pjesa e fundit sa i përket fshatit Brusnik. Kjo që po e sheni është përfundimi i fshatit. O, të ngot, bre! Po gjendja është shumë qetë, fshati, rrugët janë thotë, jeni të i po. Une, thëmë drejten, jem e knoqme që arrita 2 intervista me i realizu në 2 familje shumë i këprice, edhe sa do pak jemi njoftu me fshatin Brusnik, por mirë kish me konë me taku edhe ma shumë banor, por ja që kjo është e vërteta. Ne po vazhdojmë me morë pamje, po komentojmë për atë sa mundemi, për atë se qka kemi me komentu, edhe dal nga dal, drejt fundit jemi. Edhe nga këtu po shihet shumë pjesë e bukur ajo. Hello, Andi! Shkaj, Andi, flutëroj. Edhe pse më duket që nuk kalon cept fshatit, pa e kop, të pakten, është mundu. Qëta është gjeli po mbjen direkt në kry, veç kur të më rëdzën. Shumë nxehtë është. Ekstrem. Ku po thrasëm edhe një dhe shkum. Të cila firma? Po vetë se tash jenë në për ora, është problem. Atja po mduket është një të flamuj i pas ka Gjermanisë dhe të Amerikës. Ashtë shtëpi, pas shpiju, fabrik. E po shkojmë që atje po mduket si qender, diqysh pas ka ma shumë qarkullim nga larkë që pesha, mos për të takojmë dika. Apo ju pëlqen fshati? Po, ka me të vërtit po mi shumë të bukura. Edhe nga kjo pjesa ku ta shondi veç i ka në fokus, a? A, që sa bukur shpinë. Atje në fund. Në se cilin fshat, se cili shtepin ma të bukur se tjetëri. A jeni lodhë si jeni? A mundemi ja morë 2 minuta ku për fshatin, këmi ju pytë. Fshati Brusnik. Si është si fshat? Po nuk është keq. Por është i braktisëm shumë. Është si krejt Kosova. Po shkoj jashtë, rinia shumë. Se kështu në Tiranë rregull është. Po, sa banor mundin me konë për afërsisht, a dini me më tregu? Valloj veç të rejtash. Ose sa familje që në betë më fshat? 30, 40. Jo, ma shumë ka. Ma shumë ka, Shumë ka. por që rrugët ishin shumë të zbrasta.
Rrugë, po se ta shko pune, se ma shumë ka. Si po jetohet në këtë Që ato fshat? shtëpijat atje në Brëznik. Po, edhe ato E atje. këto po, që po shien, jo ajo krejt përte, që të rrej pyllit Po, këtu, po. ta ka driju lagja, përguti ka driju. E si po jetohet në këtë fshat? Qa po punën? Po, Qa po mirë. punën? Dikush në përpuna rinia, dikush në bujësi, Tokat po punohen. punohen, sigurisht. Ja vlen sot me u marrë me punimin e tokave? Ja vlen, jo bashkë janë pak dikun. shtrejt, deri dikun. Po. Se shtrejtimet moja, jo fare, jo plehe, jo. Edhe raportet si janë mes banorëve këtu brenda fshatit? Mirë shumë, Sa jeni për njëri tjetrin? mirë shumë. Pana mira. Krejt janë mirë këtu, s'ka kur farë problemi, kur farë nga trese me zveti s'kem, për të kalojna mirë. Fshati qetë. Fshati qetë, rrugë të shtrume, kanalizimi po, i Rrugë, sjellsi po. ja, vetëm rruga kryesore, rrugicat ishin të pashtrume. Sa tash, Po tash aty familjet jetojnë. Kanë me kalu asajde me kerre, me... Ka nevoj për investime, ka, pak trotorë, me cibohen trotorët, janë, Po, po shpresojmë me që bëhet shpresa, me mirë. shpresa. Tash, premtime po dhojnë, punën kërkon qaq me kryo, veç, janë bo krejt njëjtë, veç për vete. Ama po, shto. E rëndësishme se ju banorët po nani, gjallnani, ecni për para. Ju dëshiroj gjithat mirat, faleminderit shumë për punë. Gjithashtu, Ishte kënaqësi. Miru po fshim. gjithat mirë. kalofshi. Faleminderit shumë. E falenderoj edhe këtë banorin. Është tepër nxehtë, vrehet që është i lodhëm të u kthy nga puna, nuk deshta mes tër zgjat biseden edhe në rrugë, kështu që tana u bënën kapak edhe shkurt. Po i përshëndetëm publikun nga këto ku ndodhemi. Ofer, hajde që po e zgjedh dhe një pamje të bukur. Miqtë e mi, dal nga dal i erdhi fundi dhe ditës së sotme këtu në fshatin Brusnik. Faleminderit që ishit edhe sot me ne, faleminderit familjeve që na kanë pranuar sot. Ne takohemi në fshatin e radhës deri atëherë, mirë mbetçi.